rrugë të boshatisura dhe lokale që janë hapur më vonë se zakonisht. Kështu ka nisur dita e parë e këtij viti të ri në Durrës. Një zim më I vonë pas festimeve të ndërimit të viteve, ku kanë bizituruar fishekzjarret. Disa minuta përpara mesnatës, ka nisur hedhja e tyre duke ndriçuar qiellin për rreth 30 minuta në të gjithë qytetin bregdetar. Të pakt kanë qënë ata që mesnata I gjeti në sheshin qëndror të qytetit për të festuar, ndërsa nuk ka pasur asnjë aktivitet të organizuar nga autoriteti vendor. Duket se hedhja e fishekzjarreve ka qënë zgjedhja e dursakve për të mirëpritur 2024-ën, duke I mbetur besnik traditës, duke festuar në shtëpitë e tyre dhe duke uruar për një vit të mbarë dhe të shëndetshëm. Edhe stafi televizionit Adrianet ju uron gëzuar 2024-ën, sjell gëzim në familjet tuaja.